Ruajtja e këngës burimore ulqinake përbën një nga shtyllat më të rëndësishme të identitetit kulturor të Ulqinit dhe të trashëgimisë shpirtërore të kësaj treve. Kjo këngë e trashëguar brez pas brezi përmbledh në vete historinë, ndjenjat, zakonet dhe mënyrën e jetesës së banorëve të Ulqinit, duke mbetur një dëshmi e gjallë e kulturës sonë kombëtare. Profesori muzikës dhe njëherasi ruajtësi i përkushtuar i këngës burimore ulqinake, Mustaf Gjygjeli, në një intervistë në emisionin Gjurmët Tona në televizionin Teuta, ka theksuar vazhdimisht se kjo trashëgimi rrezikon të humbas nëse nuk i kushtohet vëmendje e duhur. Është një kohë e gjatë, më thonë, prej fillimit të punës teme si mësimdhënës, si profesor i muzikës, por edhe në moshën më të re kanë fillu vetë, dhe më thonë, të merren me muzikë në format shoqërore, dhe më thonë, në format shtëpiake, hadetet tona, doket, zakonet, traditat tona, dasmat. Dhe kështu një ditë, duke i përjetuar vetë dhe duke qenë pjesëmarrës vetë në këta gëzmende familjare, normalisht duke shoqëruar gjithnjë këngën tonë, vite me radhë kanë kaluar dhe ideja lindi tek viti 2000 me shokun tem bashkohës Isak Millën, që rrinim shpesh dhe diskutonim për këtë punë, ku fillun paksa të devijojnë këngët, në dhe thonë me kohën gjë normale që i bjen ato, por dhe ideja ishte kjo që të rumë originalitetin tonë. Kështu që me vitin 2000 formom grupin Burimi, i cili nuk ishte një grup shumë i madh, dhe e kurrëzuam me emrin grupi Burra Burimi, mësi që filloi prej 6 anëtarëve, dhe prej atij viti 2000 dhe deri më sot ka të shtu numri, domethënë, dhe gjithnjë jemi përmbajt që në repertorin tonë, gjithnjë të janë këngët tradicionale këtij vendi, normalisht mënyrën sa më reale për nga teksti, për nga melodia, si dhe për nga instrumentat. Këngën burimore ulqinake, çfarë e dallon nga treva tjera shqiptare? Po, jo vetëm treva tjera, secila trevë ka stilin e vetë të muzikës, mënyrën e ekzekutimit, teksti, sepse na dim që Ulqini sado që është i vogël, ka shumë dialekte, mos flas për treva tjera, domethënë, dhe ato ruajnë, domethënë, edhe pjesën tekstuale të këngës. Instrumentat e lloj-llojshëm, pra këtu është dallimi më tepër për nga mënyra e visë melodike dhe për nga mënyra, domethënë, e tekstit. Këta janë dy pika fillestare që bëjnë dallimet. Pikërisht mu për këtë arsye festivalet janë gjithnjë të ushtu më tepër, sepse gjitha vendet e shohim që po largohemi nga originaliteti, janë përzi shumë, domethënë, rryma, dhe mu për këtë arsye formohen festivalet dhe çmohen, domethënë, mënyra se cilit vend ku ekzekutohet, domethënë, sa më origjinale kënga vetë. Sipas tij, kënga burimore nuk është vetëm një formë arti, por një dokument kulturor që dëshmon ekzistencën, identitetin dhe vazhdimsinë e një komuniteti. Ai nënvizon se ruajtja e saj kërkon angazhim serioz dhe mbështetje të vazhdueshme nga institucionet kulturore. Nuk është bash fare thjesht muzikë, varet se si e merr. Duhet të dallojmë kur themi këngë argëtimi dhe këngë popullore ose artistike që përmenden. Kënga popullore, domethënë, ruan historiatin e vet të Ulqinit, nëpërmes këngës njihesh, domethënë, konkretisht edhe jeta si ka qenë atëherë, përmes tekstit, përmes visë melodike si e këndon. Sepse nuk duhet ta dy gjana ti kuptojmë si në një, kënga argëtuese e kam fjalën konkretisht për popullore, por çon nga njerë nga ana tjetër e tekstit, ku dhe nuk ka art,
por është këngë e bukur, s'mund ta ndrojmë, por kënga popullore del vetë prej popullit. Dhe atë për cilët brez pas brezi. Dhe pikërisht aty ne punojmë në atë drejtim që ta ruajmë atë. Jo vetëm për gavije melodike, por edhe për ka teksti. Pra, kjo është ajo kryesorja që praktikisht me kohën kënga popullore bëhet artistike. Unë kisha më bëu një apel për shembull këngëtarëve të ri dhe gjithë të tjerëve që kur këndojnë këngë të vjetra, t'i ruajnë në mënyrë originaliteti ashtu siç janë, duke mos shpikur tekste, duke ndruar tekstin vërtet. Sepse vetë me ndrimin e tekstit largohesh prej originaliteti. Normalisht që difton mënyrën e jetesës në ta kohuna, pra vetë me prejardhjen e këngës sa vjeçare është, domethënë, dhe ajo është një gjë interesante, për shembull, që unë do t'i ceki, ka shumë këngë tjera. Në bisedë do të lidhem me njerë këtë, me Ramazan Uruçin, baba i të cilit ka jetu në Lima, Muhu i kanë thënë, ka qenë i vjetër, ai bisedon për peshkimin dhe për detin, dhe për mbenën ernat, pra, dhe do të pyesni pse kalova kënej, do ta lidh me këngën Gush Sharaveli, për shembull. Aja sot këndohet Dum Sharaveli, që nuk ka asnjë farë domethënie. Dhe në bisedë sipër unë kam bisedu si ishte tamam atë Gush Sharaveli dhe ka kuptimin e vet, çfarë do të thonë ajo. Përpara kur kanë lëndru, jepni velit gushën, formoni gushën velit, ta kap era, pra, edhe vetë ka nga që çoje velin, ule velin, sa ta kapim Karajelin. Karajeli është domethënie ulçinake vendase këtu erë, siç thonë ne sot maestrali. Kanë përdorur emra tjetër, Levant, Tramuntane, kështu me radhë, dhe krejt kjo histori pra del prej lojës dhe fatkeqësisht atë kam përjetu vetë, isha 9 vjeç me vitet 70-ta, kur babai së bashku me të tjerët, me Rifat Llazoren, Vebi Llazoren, sa të qena kulturës ka qenë kino Bashta, si që kanë thënë, dhe kino Salla. Ishe i vogël dhe ato gjithë një kanë kënu pra në këtë formën, si është kënu Gush Sharaveli, mirë po me kohën ndryshon dhe praktikisht kjo është ajo që po mundon me thonë që duhet me tentu me rujt në mënyrë sa më origjinale. Ose, do të përmenda një ka këngë tjetër që është shumë me rëndësi, që kam kënu dhe vetë, do të përmend shpesh herë 50 vjetë, që mirë të mahet mend, dhe me thonë se jam dëshmitar i vetë ku kam marrë pjesë, ku kam kënu. Dhe me thonë, gjeneratat e reja ose këngëtarët që kanë ndoshta 50 dhe e shohin çka është këndu atëherë. Është fjala për shembull Ulçinaku nder Duganjës, e këndojnë Ulçinakja. Në atë kohë kur i shkallë nga 200 vjeçare e moshme, dhe me thonë, nuk e pas tjetër, vetëm kanë shku gratë me bene brek dhe byrde. Edhe atë është dash me kalu, dhe kur kanë blejë, diçka kanë marë, pra, kanë majt me dhamë që mos mu duk ftyra, e lema atëherë Ulçinakja nder Duganjës, nuk e di si ishte duk, si u transformu, pra, dhe me thonë vjen dhe të nërimi, pra ndaj, gjithë një apeloj që këngë qytetare duhet të vjetra të këndohen në formën ashtu si që kanë qenë për nga teksti, normalisht, melodia, do të lidhem vetë dhe këtë mos harroj ma vonë, këta kanë një përparësi këngë popullore tona, të vjetra, se të napin mundësin e shumë zëshmërish. Dhe pikrisht na jemi të njoftën si grup burimi atë që i këno në shumë zëre. Dhe me thonë, jo veç një vi melodike, ku janë për shembull grupet, kam pas rast në Kosovë, se ne ka 30 vetë në një za. Pra shumë zëshmëri është një pasuri dhe pikrisht këtë këngë tona i afrojnë këtë mënyrë, këtë monitor. Profesori Zhygjeli thekson se institucionet komunale duhet të luajnë një rol kyç në dokumentimin, arkivimin dhe promovimin e këngës burimore ulçinake, si në përfshirjen e saj në programet arsimore dhe aktivitetet kulturore. Pa këtë mbështetje institucionale, përpjekjet individuale sa do të vlefshme mbeten të pamjaftueshme për të ruajtur këtë pasuri për brezat e ardhshëm. Rujtja e këngës nuk duhet të jetë profitabile, por duhet të jetë katile, të ruhet me do e mos, që të mos të harrom kush jemi ne. Përmes këngës na ruam, dhe me thonë, edhe identitetin tonë,
pra doket tona, zakonet tona, mënyrën të folit, mënyrën të këndurit, mënyrën e sjelljeve, pra kjo është gjithë ajo që na rrambullatson me një kulturë, pra si një popull tipik në viset vendet ku jetojmë ne. Ma tepër i bëj thirrje institucioneve të japin rëndësi, domethënë grupeve ose këngëtarëve, domethënë këngës qytetare, le të ruhet sa më tepër sepse gradualisht në shohim edhe vetë, mos shko kërkun tjetër, në gëzimet tona familjare, në përdasma, e ke krejt qartë. Ka ndru sistemi, jo që përdorin këngë të vendit, shumë pak, por shumë pak. Dhe më thonë, mos t'i harrom kush jemi ne, edhe këngëtar t'i fusin repertor, këngë të vjetra, dzojnë vend, dhe ajo që du t'i bëjë thirrje rinis, kush ka talent, kush ka, nuk është veç burimi këto që runë këngën qytetare, por një ndër grupe. Pra, le ta gjenë vendin, le të vinë, pra, mira do t'jetë mos ta hupin identitetin tonë, por pikërisht, pra, këtu është rasti kryesor. Kurse institucionet kulturore, së pari komuna, të zgjohet pak ma tepër, në kuptimin e mirë, jo ofendues, pra që na mundsojnë të, ndoshta se thash më përpara, të bisedohet, jemi mjaft që kemi dëshirë, kemi vullnet, por do një mbështetje që edhe festivalit e ne të ndëgjohet, pra 2 ditëshi festivalit si në krejt vendet shqiptare kudo që janë, pra që mbahen. Në këtë kontekst, ruajtja e këngës burimore ulqinake nuk duhet parë si një detyrim i së kaluarës, por një investim për të ardhmen. Ajo forcon identitetin kulturor, nxit krenarin lokale dhe krijon ura lidhëse mes brezave. Vetëm përmes vlerësimit të duhur dhe përkushtimit institucional, kjo trashëgimi e çmuar mund të vazhdojë të jetojë dhe të dëgjohet edhe në kohët moderne.